Ja që farë thonë për ditën e sotme. Dashi, do të keni dyshime për partnerin tuaj. Sot për gjestin më të vogër do të debatoni me dë. Gjelozia do të arri kulmin, kujdes sepse ju jo të gjdo mund të jetë e lejuar. Financa do të kenë godja për mirësime, do të ndihë një mirë kur të shpenzoni për gjdo gjë që dëshironi. Demi, Rutina do e pushtoj gjatë kësaj dite jetën tuaj në çift dhe asgjë nuk ka për të ecur siç e kishit menduar. Nuk do keni dëshirë për ndryshime dhe shpesh do mbylleni në vetvete. Beqarët do të kenë një ditë normale dhe asgjë të jashtëzakonshme. financa do të jenë në gjendje të qëndrueshme. Nuk do të keni për çfarë të shqetësoheni. Binjakët do e ndjeni nevojën për më shumë liri gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift flisni hapur me partnerin, a i në fakt do të jetë në humor dhe mund të aplocoj dëshirat. Beqarët në mënyrë të papritur mund të filloj një lidhje pansionante. Sektori i financave do të jetë gjithashtu mjafti privilegjuar. Gaforja, ata që kanë kohë së bashku do të kenë mundësi të diskutojnë gjore gjatë sot dhe do të marin vendimet të rëndësishme. Beqarët do të jenë të shpërqëndruar dhe nuk do të arrinë do të fiksojnë pas dikujt edhe pse mundësit do t'i jepen. Çështjet financare do të ecin mirë. Shpenzoni pa frikë për çdo gjë që ju duhet, sepse gjendja nuk do të tronditet. Luani, marrëdhënia juaj me personin që dashuronin do të jetë i mrekullueshëm sot. Në çdo moment do të merrni surpriza. Disa komplimente të të afërmëve tuaj për të do të ju gëzojnë pa mas. Beqarët duhet ende të bëjnë durim. Në planin financiar keni më shumë besim tek vetja dhe do e shihni që do t'ja dilni bashkë. Virgjeresha, ditë shumë e rëndësishme, kjo e sotmja për jetën e të dashuruarve, do të merë në vendimet të cila do të shënojnë të ardhë me në tuaj, të të matur dhe lark pamës. Beqarët nuk do e gjenë personin ideal, por nga anë tjetër asë nuk do të vuaj në vetmi. Të regohën më të organizuar dhe shmangën e shpenzimet e më dha. Peshorja, mjedisi i jor do favorizoj më tepër për jetën e beqarve, më në funda ta do e gjenë dhe do t'ju përshtaten më së miri. Të dy do të keni mendimet të njëjtë ambifusha të ndryshme. Të dashuruarit do të kalojnë një ditë të zakonshme dhe pa surpriza. Financat nuk do të jenë të ja zakonshme, por as të këqia, të pakten do ju dalin parat për të kryer shpenzimet e nevojshme. Akrepi, Pritet që jeta në qift të ketë ndryshime pozitive gjatë kësaj të shtune. Do të jeni në omor dhe të gatshëm për të shkuar në fund të botës vetëm që të kaloni qaste romantike me partnerin apo partneren. Beqarët nuk do e kërkojnë me ngunë princin e kaltër, por a i do të vi papritur. pritur. Financa do të jenë gjithë kohës të qëndrueshme dhe aspak problematike. Shqiqetari, mardhënja në qip do të jetë më e bukur gjatë kësaj dite, partneri do t'ju bëj më të lumë se kur më parë dhe ju nuk do të dëshironi të ndajani për as një qast. Beqarët do të kenë një ditë rutin dhe pa takime të rëndësishme, lërja një qdo gjokohës në planin financiar duhet i dëgjoni edhe këshillat e familjarve. Britsjapi do të jeni pak sa posesiv gjatë kësaj dite dhe nuk do e mendoni pasojat e veprimeve që do bëni. Kujdes sepse situata mund t'ju dalë tërsisht jashtë kontrollit. Beqarët nuk do të jenë në gjendje të mendojnë cili person bën dhe cili jo. Financat nuk do të jenë aq të mira. Bëni kujdes me shpenzimet. Ujori Do i shprejhni me gjdo mënyrë në djenja tuaja, ndaj partnerit sot dhe mardonja në qif do të bëhet edhe më e bukur se sa ka qënë. Beqarë do të jenë të parezistushëm është e sigur që më në fund do e bëjmë për vete personin që kanë ëndërruar dhe kanë pëlqyer prej kohësh. Në planin financiar, gjendja do të jetë e qëndrueshme dhe do të kryeni investimet e nevojshme. Dhe e fundit, peshqit. Ka rrezik që dita e sotme të jetë goxha e trazuar dhe problematike për ata që janë në një lidhje. Do debatoni edhe për gjërat më të vogla me të. Beqarët do të kenë vetë se aventur pas një të ardhme, dashurit e më dha, ende nuk do të mbrim për ta. Financa do të jenë më problematike se sa ju e kishit menduar, bëni kujdes dhe mos jep një para a hua. Ky ishte horoskopi për ditën, e shtun, ju urojmë një ditë të mbarë. Ja